Mami do vi në shtëpi për 15 minuta, nuk kemi shumë kohë, hajde pastrojmë edhe rregullojmë vendin. Sot është cleaning day, si jeni shqiptarët, jam Era, jam lindur në Amerikë, po jam 100% shqiptare, edhe unë s'kam bërë video cleaning për shumë kohë. Kam punuar shumë në këtë behar, edhe po bëj dy klasa në matematik, so jam shumë busy. Normalisht unë nuk bëj film ku pastroj, se e bëj shpejt edhe shpejt edhe harroj. Po kam pas shumë koment për një video që bëra me cleaning, edhe juve keni thënë dua të shikoj më shumë video për të pastruar. So këtu jemi. Jam shumë e lumtur se familjen tim do shkojmë në Shqipëri edhe po e bëjmë valixhet gati. Dua të shkoj dyqan marr sa gjëra për Shqipëri, maybe some shorts ose fustanat casual. Unë kam qef shumë ato restorantat në Shqipëri edhe ato kafe. I love desserts, ato tre leche, tiramisu, janë shumë të mira. Po nëse juve po shikoj, unë e bëra dusting kësaj cabinet, edhe unë përdor Dawn soap edhe ujë me rrugis. Kjo e pastron shumë mirë edhe nuk e bën damage to the material. Tashi unë do e heq këto gjërat në tavolinë edhe do e pastroj tavolinën mirë. Akoma me atë ilaç Dawn soap edhe me një rrugicë të njohur. Edhe juve nuk e shikoni, po unë po e laj këtë rrugicë 1000 herë. So gjithmonë është e pastër. Kjo të pastroj këtë tavolinën, unë e lava atë rrugicë në 3-4 herë. Tashi që është pastruar vendi mirë, unë do i marr gjitha karriget e do i fut lart në tavolinë, se unë do filloj një vacuum, do filloj një mop, edhe këto janë në my way. Unë po bëj më shumë pastrimin sot, so po juve do të shikoni atë, unë mund të bëj part 2 for you guys, më thoni në koment si mendoni.